Jam i lirë, nuk jam arrestu. Lidhëm me ngjarjen për cilën akuzohen për vrasjen Endri Mustafës. Kam dërzu kamerat në prokurori dhe telefonin tim personal që kam pasë në përdorim gjithato ditë. Dhe vërtetohet marrjen e lizave telefonike është e vërtetume dhe ndosjen e prokurorisë është e vërtetume që kam kënë në Tiranë në momentin ku ka ndodhur ngjarja. Kjo është e vërtetume me pamje filmike dhe me dëshmitarët. Unë pres vendimin e gjykatës për të zbarë ngjarjen dhe për të çuar para drejtësisë autor të vërtet. Dhe për vrasjen e vëllezë Bilali, nuk kam kënë asnjë në hetim nga prokuroria dhe jam shpanë kërkim policor nga policia vetëm si person për të marrë pyetje. Si person që mund të kemë dyni për rrethana e hetimit. Nuk kam pasur asnjëherë konflikt me vëllezën Bilali. Dhe është shumë e çuditshme, si kërkohet ekstradimi im një kohë që nuk jam arrestuar. Unë i bëj thirrje policisë të dalin deklarat se ku dhe kur më kanë arrestuar, se sonë jam i lirë dhe jam pritje drejtësisë. Jetoj i lirë në Turqi dhe pres të zbardhë ngjarja.